Kuvendit Kosovës, qeshnicët dhe Angris këtu sot nuk du në asnjë mënyrë me tërheq vëmendjen nga e opinionit dhe t'juven prej problemeve shumë të mëdha ekonomike dhe politike sa të po kalon Kosova. Fjala është për Udbasht, asësi nuk du me përdor fjallën ish Udbasht, se në opinion po flitet për ish Udbasht. Unë besoj se njëriu që ka punu për Udbën njëherë deri në vdekje do të punon për Udbën. Fjala është për këta njerëz që në opinionin publik edhe jo publik dalin me deklarata se këta e din njerëz në këtë kuvend, në qeveri, edhe në institucionet tjera të Kosovës që punojnë për Udbën. A e dini çka është kjo, deputet kuvendit Kosovës? Edhe këta më shefen mrapa kodit etik. Kodi etik thojnë nuk na lejon neve me tregu kush janë këta njerëz. Është sikur më ju thonë në juve, unë e di ku është një bombë nukleare në Prishtinë, po kodi etik nuk ma lejon me kallëzu. Se po të kallëzoisha, unë e thej kodin etik. Po të kish, po të i përdorte instrumentet që atë njërat dhe metodat, që këta njerëz i kanë përdorë kundër trive trejave të Kosovës, mija trija trejave të Kosovës, e dhjetrat deputetve të ti kuvendi, po të i përdorëshim na, njajtat instrumente, këta për një minut, do të thejshin kodin etik. Andaj, eftoj prokurorinë e Kosovës, me njëherë e urgentisht, me i marë këta njerëz në pytje, edhe këta njerëz me tregu kush janë njerëz në radhat tona që shpunojnë për shërbimet informativet huja, e sidomos atyra armike. Andaj, eftoj prokurorinë, me njëherë urgentisht, mu marë me këta njerëz. Këta njerëz prapë po bojnë të tyren që kanë bo me dekada, po kryojnë konfuzitet në radhat tona, na mundëm mos mu pajtu politikisht. E më argumentu gjithë ditët, po mendoj se komtarisht pajtohëm. Andaj, eftoj prokurorit, merët me këta njerës. Faleminderit shumë.